Seanca e radhës në Gjykatën e Posaçme për dosjen e bujshme Plumbi i Artë u shoqërua me dëshminë e Enrik Hoxhajt, i cili fillimisht kishte marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë, por më pas iu revokua nga Prokuroria e Posaçme pasi u provua se kishte gënjyer në disa prej rrëfimeve të tij. Përpara trupës gjykuese, Hoxhaj riktheu në vëmendje njohjen me Nuredin Dumanin, që sipas tij daton në vitin 2020 gjatë një feste ditëlindjeje të Festim Qolit. Ai tregoi se aty kishin shkëmbyer kontakte dhe se pak kohë më pas ishte kontaktuar nga Dumani, i cili kishte ofruar para në këmbim të përfshirjes në një atentat. Sipas dëshmisë, objektivi ishte Dorian Shkoza, i cili u ekzekutua me 2 mars 2020. Gjatë sulmit mbeti i vrarë edhe Angelo Avdia, duke e kthyer ngjarjen në një atentat të dyfishtë. Hoxhaj deklaroi se fillimisht Dumani i kishte thënë se vrasja ishte porosi e një personi të njohur me nofkën Krymi, që sipas hetimeve i referohet Erion Alibej, por më vonë kishte ndryshuar version, duke thënë se bëhej fjalë për çështje personale. Ai shtoi se në ekzekutim kishte marrë pjesë së bashku me Elio Bitrin, ndërsa Nuredin Dumani kishte ndjekur nga pas për t'u siguruar që atentati do të realizohej sipas planit. Për këtë ngjarje, sipas Hoxhajt, ishin premtuar një pagesë prej 70.000 eurosh, shumë që u nda mes tij dhe bashkëpunëtorit të tij. Në vijim të rrëfimit, Hoxhaj tregoi se pas ngjarjes ishte larguar drejt zonës së Plepave, ndërsa automjeti i përdorur në atentat ishte djegur në bishtin e Zhurit për të zhdukur gjurmët. Ai deklaroi se më pas nuk ishte fshehur, por kishte vijuar jetën normalisht, madje edhe në Tiranë. Dëshmia e tij konsiderohet si një nga episodet kyçe të procesit gjyqësor për dosjen Plumbi i Artë, ndërsa prokuroria po përpiqet të verifikojë saktësinë e deklarimeve pas dyshimeve të mëparshme për pasaktësi në rrëfimet e dhëna.